Përshëndetje. Kemi këtu përpara telefonin, një ndër telefonat më të fundit nga LG, që është LG G Flex. Smunashin këtu kam edhe revisin Mobile Life, ku është edhe analiza e përgjithshme dhe thelluar e smartphone-it LG Flex, dhe mund ta shihni edhe në website-in ton. Dhe do të lëmë revisin për pak kohë dhe le të shohim se si është vetë telefoni në pamjen e parë. Siç mund ta shihni, është një ndër telefonat më të veçantë që mund të keni parë, sepse është praktikisht i përkullur. Dhe normalisht nuk mund të ketë shasi dhe trup metalik, dhe prandaj është plastiket e tëra. Ajo që mund të tremb disa për ju është fakti që nëse unë bëj kështu, mund të përkullet pakës më shumë se ç'është, edhe nga ana tjetër një gjë. Por rëndësia maksimale edhe po kjo përkullshmëri është vetëm cilësia e tij më e veçantë. Le të fillojmë punën. Po, tani e mori. Është LG Knock Knock, që është mënyra më fundit e shkëtjes nga LG. Ky LG Flex është prezantuar në tetor 2013 dhe është lancuar në treg përfundimisht në tetor 2013. Dhe ka arritur ndërsit më të fundit nga LG Flex, nga vetë LG në kompania koreane. Nëse shohim është një ekran goxha i madh, është 6 inci i tërë dhe duket vërtet i veçantë, jo vetëm në mënyrën se si ndryshon pamjen e ekranit, në mënyrë rrethore, për ta përshtatur akoma më shumë përkullshmërinë e tij, por në farë mënyrë edhe mburret me parametrat e specifike që ka. Le të shkojmë në menu. Dhe është njëta gjë këtu. Është mbushur plot normalisht menuja. Dhe le të shkojmë notification bar. Kemi gjitha gjërat që mund të kërkojë një përdorues për më shpejt. Çdo gjë që nga ky slide. Ky slide është siç e shihni, aplikacionet më të përdorshme që mund të përdorin vetë, mund të vendosin vetë përdorusit. Kemi përzërin për të dhënat, wireless, bluetooth, GPS, rrotullimin, sinkronizimin, për të bërë hotspot, për të lidhur me Chromecast, për baterinë, gjitha opsionet që mund të kërkojë një përdorues për më shpejt dhe madje mund të editohen. Këto janë aplikacionet Q që i kërkon që i vendos vetë përdorusi, mund të ndryshojmë ndryshueshmërinë, tingujt e me radhë gjitha. Dhe le të shkojmë tek settings. Nga që e kam parë më përpara, është automatikisht tek General. Dhe këtu veç tjerave, shkojmë tek About Phone. Dhe leqojmë Software Information. E shkojmë që është Android 2.2, është Jelly Bean. Dhe ky smartphone ka LG ka prodhuar me procesor Dual Core 2.26 GHz. Ka 2 GB RAM. Nuk shoqërohet me slot për kartë memorie, por ka plot 32 giga memorie të brendshme. Pra, në fakt goxha, është mjaftueshëm për çdo pothuajse çdo përdorues. Nëse shohim pamjen e jashtme, veç pjesës së përkullshmërisë, shohim që ka vetëm ajo që e thyen në farë mënyre monotoninë e vijeve është vetëm sloti për kartën SIM, që është micro SIM në fakt. Në sinë që anash nuk ka asnjë buton në asnjë nga anët. Thjesht ka në mes, në fund ka portën micro USB dhe që e ka në qendër dhe gjithashtu dhe vendin për slotin për portën për kufje dhe mikrofoni gjithashtu. Në pjesën e mbrapme shohim që ka pjesa e mbrapme është në fakt plastik që nuk grëvistet, si mund ta shihni. Është boksi në fund dhe këtu kemi një pjesë tjetër të veçantë nga LG. Butonat e volumit që zakonisht kanë qenë në anë dhe butoni i power që mund të ketë qenë në krye ose në anë gjithashtu, janë vendosur të dyja mbrapa. Dhe nëse unë jam duke përdorur për shembull, kjo është pjesa e sipërme, butoni i sipërm dhe është volumi ngritës dhe ky është volumi ulës. Dhe po tani ndez. Dhe nëse shtypim këtë butonin e mesit, që është butoni ndezjes, ekrani mbyllet. Nëse shtyrim sërish, jep dhe një lajmërim në fakt, ekrani hapet, shkyqe dhe shkyqe. Që thjesht, gjithashtu ka dhe teknologji knock-knock, si që tregova pak më parë, që po, responsiviteti nuk është maksimal, dhe ja ku ndez, dhe nëse shojmë, unë po shtyp butonin lartë, dhe të shojmë, ja, funksional, butoni poshtë tani. Si që shohim, këto janë vërtet të veçantë në përdorimin e tij dhe është në telefonat e parë që nuk i kanë
butonat fizik në anë ose në krye, por i kanë si ka LG Flex që i kanë mbrapa. Dhe mbi ta mund të shohim që është kamera, kamera është 13 megapiksel dhe është edhe fleshi, gjithashtu. Në fakt kamera 13 megapiksel nuk është e shquhet për cilësi maksimale. Mund ta provojmë. Mund bëj një foto dhe t'u demonstroj. Ndryshe nga një numër smartphone-ësh të tjerë që nuk jam disa opsione editimi, LG Flex ose të paktën momentalisht sistemi nuk të jep opsione editimi më ekstra. Po më falni që tryezën e kam pak zërmuj. Por mund të shohim që kamera është jo në cilësitë maksimale të saj. Por gjithsesi, për një përdorues amator është goxha mirë si kamera. Dhe 13 megapiksel janë mirë dhe ky është ekran në fakt i përkullshëm siç duket OLED, Gorilla Glass 2-shi. Dhe ka rezolucion 1280x960 piksel. Gjithashtu kemi edhe kamerën parsore, që është e vendosur lart majtas, që është 2.1 megapiksel gjithsej. Dhe pra pak a shumë ky ishte telefoni LG G Flex, ndërmëtynjt e LG's. Dhe mbas mund tjeti pari i telefonove të përkullshëm, edhe pse nuk ka përkullshmërinë maksimale siç mund të prisnin gjithë që ta mbështinin rreth dorës, por ka një farë përkullshmërie siç edhe dalluat. Ju ftojmë ndiqni edhe videot e tjera në websajtin ton. Faleminderit.